Hero i Spanjës në Euro 2024 del nga berberi dhe befasohet nga ajo që pa në rrugë. Momentin që të gjithë e ndërojnë si fëmi, Mikel Oyar Zabal e ka kaluar duke festuar pasi shënoi golin e fitores në finalen e Euro 2024 kundër Anglisë për Spanjën. Pasi festoi në Madrid me kryeqytetin, ai u kthye në vendlindjen e tij Eibar për të parë familjen e tij. Oyar Zabal vizitoi berberin e tij prej shumë vitesh dhe kur mbaroi qethjen ai u prit nga 10 tifoz në rrugë. Sulmuesi i Real Sociedad u përshëndet me tituj të Porta Salvaje, himni jo zyrtar i skuadrës së Spanjës dhe një pankartë që thoshte Urime Mikel kampion në gjuhën baske. Ndërsa ai u ngjit në kodër për t'i përshëndetur, ata filluan të këndojnë. Sipas Dario As, shtëpia e mirëseardhjes e madhe organizua për miqtë e tij të fëmijëris nga Eibar, megjithëse ai do të ketë gjithashtu një pritje më zyrtare në shtëpi me kryetarin e bashkisë që planifikon ta mirëpresë atë në zyrën e tij. Duhet të fshin çdo hidhërim nga një mirëseardhje shumë agresive që ati dhe Mikel Merinho u bën në kthimin e tyre në Spanjë.